Përpara se t'ju përcjell një informacion të detajuar mbi situatën epidemiologjike në lidhje me koronavirusin e ri dhe hapat e ndërmarra nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, lejoni që në kryet herës t'ju siguroj se Ministria e Shëndetësisë po bashkëpunon ngushtë me institucionet dhe strukturat përgjegjëse, kombëtare dhe ndërkombëtare, po ndjek në mënyrë konstante zhvillimet e situatës dhe po monitoron me kujdes maksimal masat që po zbatohen me qëllim për andalimin, mbrojtjen dhe kontrollin e përhapjes së koronavirusit të ri në vendin tonë. Çdo shpërthim epidemik tek njerëzit i shkaktuar nga një virus i ri është përherë një shqetësim për shëndetin publik. Rreziku i çdo shpërthimi varet nga karakteristikat e virusit, nëse dhe si përhapet ai mes njerëzve, gravitetin e sëmundjes, masat e kontrollit dhe të tjera masa kontrolli mjekësor që ne kemi në dispozicion për të kontrolluar impaktin që mund të ketë shkaktari, sidomos kur ai është viral. Koronaviruset janë familja e viruseve të cilat shkaktojnë sëmundje nga një rrufë e lehtë deri në sëmundje më të rënda si sindroma respiratore të lindjes mesme apo siç quhet MERS, dhe sindroma e rëndë respiratore akute, SARS-i. Koronavirusi i ri është një ndër katër llojet e zbuluara të koronaviruseve, i cili nuk është identifikuar më parë tek njerëzit. Rasti i parë me koronavirusin e ri u identifikua për herë të parë në Wuhan, provinca Hubei, në Kin, në 2019. Shpallja nga Organizata Botërore e Shëndetësisë si emergjencë shëndeti publik në nivel ndërkombëtar, tregon se kemi të bëjmë me një rrezik serioz që kërkon koordinim ndërkombëtar dhe mbështetje në përgatitje dhe përgjigje të shpejtë nga të gjitha vendet. Të dhënat e fundit tregojnë se më shumë se 15.000 qytetarë janë prekur nga ky virus. 22 vende përveç Kinës kanë rezultuar të prekur, ndërkohë në Kinë 305 persona kanë humbur jetën. Dua të informoj se deri më sot në Shqipëri nuk ka asnjë rast të prekur nga ky virus. Rreziku për çdo individ varet nga ekspozimi dhe për popullatën tonë, risku imediat për shëndetin nga koronavirusi i ri mbetet i ulët. Për qytetarët shqiptar në Kin ka patur një komunikim të vazhdueshëm për riadhësimin e tyre, transportin e sigurt dhe janë marrë masa duke u ndjekur nga strukturat tona. Studentja shqiptare nga Wuhani, e cila është transportuar dhe aktualisht është në Ankara, është ndjekur ngusht nga të dy ministrit përgjegjëse, Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme dhe Ministria e Shëndetësisë, për të ndjekur të gjithë procedurat standarde për këto raste. Sa i përket situatës epidemiologjike të krijuar, me shumë impakt në shëndetin publik, si dhe mbështetur në rekomandimet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë dhe rregullores ndërkombëtare të shëndetit, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ka marrë një seri masash për parandalimin e përhapjes së këtij virusi. Menjëherë, kam ngritur Task Forcën të përbërë nga 24 ekspertë të institucioneve përgjegjës, Institutit Shëndetit Publik, Inspektoratit Shtetëror Shëndetësor, Njësive Vendore të Kujdesit Shëndetësor, Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza, Spitalit Universitar Shefqet Ndroqi dhe ekspert infektolog, mjek laboratori, përfaqësues të Agjencisë së Barnave dhe Drejtorisë Kufirit dhe Emigracionit, e cila mblidhet çdo ditë, përditëson dhe rivlerëson masat e marra hapas hapi, si dhe pas deklarimit të situatës shëndetësore si një risk ndërkombëtar, kam ngritur Komitetin Teknik për paraprgatitjen në marrjen e masave për parandalimin e përhapjes së koronavirusit të ri. Në zbatim të planit të veprimit, kemi forcuar survejancën e infeksioneve respiratore dhe specifikisht të rasteve me vështirësi respiratore apo sindroma e rëndë respiratore akute, kemi rishikuar planet e paraprgatitjes në situata shëndetësore jo të zakonshme. E gjithë kjo mbështetur në rregullore ndërkombëtare të shëndetit me qëllim detektimin dhe ndjekje në kohë të rasteve të dyshuara, izolimin, menaxhimin klinik, pajisjen me mjete mbrojtëse personale, si dhe në lidhje me forcimin e kapaciteteve për diagnozën laboratorike. Është vendosur në zbatim
udhëzuesi i bazuar në ngjarje apo evente me qëllim kapjen e shpejt, kontrollin më të mirë dhe marrjen e masave në kohën e duhur për çdo ngjarje me impakt në shëndetin publik, të çfarë do lloj origjine apo shkaku dhe përjedhoi po sjell fuqizimin dhe plotësimin e survejancës aktive kombëtare. Është përshtatur për kufizimi i rastit për koronavirusin e ri, i cili bazohet në të dhënat epidemiologjike mbi histori udhëtimi nga burimi i infeksionit dhe të dhënat që mund të rishikohen në mënyrë të shpejtë dhe korrekte kur ka rekomandim nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Çdo rast i dyshuar, i mundshëm apo i konfirmuar me koronavirusin e ri, do të raportohet më njëherë pranë njësive vendore të kujdesit shëndetësor përkatës dhe më pas kjo njësi drejtohet pranë Institutit Shëndetit Publik me formularin rutin të njoftimit. Kjo procedurë duhet kryhet më njëherë dhe brenda 24 orëve dhe menaxhimi i transportit të rasteve do të kryhet nga urgjenca mjekësore kombëtare. Çdo rast do të hetohet sipas udhëzimit përkatës dhe plotësimi i skedës përkatëse të hetimit me qëllim ndjekja e kontakteve të rastit të dyshuar të mundshëm apo të konfirmuar me virusin e ri. Janë kryer nga Instituti i Shëndetit Publik trajnimet me shërbimin epidemiologjik dhe shëndetit mjedisor të njësive vendore të kujdesit shëndetësor në nivel kombëtar. Kemi trajnuar deri më tani 100 punonjës të shëndetësisë mbi forcimin e survejancës sindromike alert, të survejancës së sindromës së rënd respiratore, shpërndarjen e udhëzuesve dhe protokolleve të përkufizimit të rastit, ndjekjes së kontakteve mbi masat në nivel kufitar, mbi masat për kontrollin e infeksionit, si dhe në lidhje me kohën dhe mënyrën e implementimit të tyre për parandalimin e infeksionit koronavirus dhe po vijojmë gjithashtu trajnimet kaskadë. Instituti i Shëndetit Publik, në koordinim me Inspektoratin Shëndetësor Shtetëror, ka vënë në zbatim çeklista apo liste pyetjeve mbi kontrollin e udhëtarëve për rastet e dyshimta me sëmundjen gjitëse. Për çdo pikë kufitare të gjitha niveleve toksore, portuale dhe ajrore. Janë përforcuar masat në aeroportin Nën Tereza, portet dhe pikat e kalimit kufitar me mjek të trajnuar për të realizuar kontrollet dhe janë pajisur gjithashtu me të gjitha mjetet mbrojtëse personale. Është hartuar protokolli mbi rregullat e njoftimit dhe ndjekjes së rasteve të dyshuara në linjat ajrore dhe në pikat kufitare portuale dhe ato toksore. Është hartuar algoritmi i pritjes dhe transportit të rasteve të dyshuar nga vendodhja e tyre drejt Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza, shërbimi i sëmundjeve infektive për të gjitha moshat, adulte dhe pediatrike, ndërmjet urgjencës mjekësore kombëtare dhe gjithashtu vendosja algoritmit në ambientet e qendrës kombëtare të urgjencës mjekësore dhe në njësitë e autoambulancave. Kemi përcaktuar strukturën që do të shërbejë si karantinë, që do duhet të vihet në funksion sipas protokolleve të miratuara, është gati dhe gjithashtu janë gati dhe ekipet që do të shërbejnë në këto struktura, ndërkohë që po kryen trajnimet përkatëse. Po shpërndahen algoritmet e pritjes dhe transportit të rasteve të dyshuar në të gjithë spitalet publike dhe jo publike. Është kryer trajnimi mbi rifreskimin e njohurive të specialistëve të QKM-s, mbi veshjet dhe zhveshjet e mjeteve mbrojtëse personale, për kontrollin dhe parandalimin e infeksionit nëse përballemi me një rast të mundshëm, të dyshuar apo të konfirmuar, dhe aktualisht është duke u kryer i njëjti trajnim me rifreskimit njohurive për të gjithë specialistët e urgjencave rajonale. Mbi 50 mjek dhe infermier janë trajnuar deri tani. Është hartuar skeda udhëtarit për çdo nivel të pikave kufitare portuale, toksore dhe ajrore, e cila ka të dhënat demografike, numrin e kontaktit, vendnisjen dhe tranzitin e tij. Njësia shëndetësore në pikat kufitare toksore, portuale dhe ajrore kanë përgatitur dhomat veçanta për qëndrimin e përkohshëm të rastit dyshuar. Nga pika e policisë transferon udhëtarin për në dhomën e veçantë dhe ndërkohë i kemi të vendosur edhe të gjithë pajisjet personale mbrojtëse. Njëkohësisht, pas detektimit të rastit dyshuar, njoftohet njësia vendore kujdesit shëndetësor, Instituti i Shëndetit Publik dhe qendra kombëtare urgjencës mjekësore. Po furnizohen në vazhdim këto njësi shëndetësore me të gjitha mjetet mbrojtëse personale të emergjencës. Instituti i Shëndetit Publik ka kryer vlerësimin e kapaciteteve mbi përballimin e situatës në spitale, në QSUT-ja,
urgjencë polivalente, reanimacione, neurologjisë, reanimacion qëndror, reanimacion pediatrisë, në spital universitar Shefqet Ndroqi, në lidhje me menaxhimin klinik të rasteve. Rastet të dyshuara për koronavirusin e ri do të menaxhohen nga QSUT-ja, nga spitali infektiv, deri në një fazë të dytë vlerësimi. Në shërbimin e smundjeve infektive janë përcaktuar bokset apo dhomat e izolimit funksionale, nëse do të ketë rastet të dyshuar për koronavirus, janë marrë masat shtuara mbi restriksionin e hyrje daljeve në këtë spital dhe në urgjencën polivalentën që sot. Gjithashtu janë vendosur afishuar në mënyrë skematike procedurat e veshjes dhe zhveshjes të mjeteve mbrojtse personale në këtë shërbim dhe në të gjitha hallkat e tjera të menaxhimit të rastit për parandalimin e kontrollit të infeksionit spitalor. Instituti Shëndetit Publik ka hartuar njoftimet, posterat, fletpalosjet, njoftimet për faqet web, në media sociale, mbi informacionet lidhur me koronavirusin e ri, komunikimin e riskut, mbi masat e higjienës personale dhe kujdesit shëndetësor të popullatës. Është parashikuar shtimi i stokut për mjetet mbrojtse personale në nivellet e pritjes, transportit, hetimit epidemiologjik dhe menaxhimit të rasteve. Inspektorati Shtetëror Shëndetësor po kryen vlerësimin sistematik dhe njëkohësisht ka shpërndar, vendosur, afishuar udhëzuesin mbi monitorimin, dezinfektimin, vlerësimin e kushteve higjienosanitare në të gjitha pikat doganore të vendit. Kemi kaluar në nivel më të shtuar forcimin e kapaciteteve laboratorike për kite diagnostike për diagnozën koronavirus me mbështetjen e organizatës botërore të shëndetësisë dhe Institutit të Virologjisë në Charité Berlin në Gjermani. Sa më sipër, nga gjithë informacioni i analizuar i ekspertëve, vlerësohet se Shqipëria ka një risk të ulët të transmetimit të infeksionit nga qytetarët shqiptar që vinë nga Wuhan apo nga Wuhani në Kinë. Ka një risk të moderuar të transmetimit të rasteve, të cilat mund të jenë të importuar nga Wuhan apo Kina, pra nga vende tjera, apo të jenë raste sekundare në këto vende dhe më pas kemi një importim të mëtejshëm në Shqipëri. Në kuadrin e situatës së tanishme, në bazë të rekomandimeve të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, do të vazhdojmë përforcimin e masave të marra deri më tani, do të vijojmë me këshillimin e udhëtarëve që udhtojnë drejt Kinës vetëm për arsye të domosdoshme, do të vijojmë surveillancën aktive përfshirë këtu dhe ato personave të cilët kanë vetëm lidhje epidemiologjike me vende apo rajone ku qarkullon virusi, zbulimin e hershëm të rasteve duke njohur sa më mirë shenjat klinike apo radiologjike si dhe diagnoza e hershme laboratorike, izolimin adekuat të rastit dhe menaxhimin sa më të mirë të bazuar mbi udhëzimet e OBSH-së, hetimin dhe gjurmimin në kohë reale të kontakteve dhe menaxhimin e tyre. Gjithashtu, funksionimi i karantinës, e cila si që relatova është një strukturë që ne do të avëm dispozicion, gjithmonë nëse do të gjykohet e nevojshme pas analizës së theluar rast pas rasti. Kjo situatë po monitorohet në vazhdimësi nga task forca e ngritur në Ministrinë e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, do të marrim vendime bazuar në udhëzimet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, në rregulloren ndërkombëtare të shëndetit dhe sigurisht vendime do të jenë sipas shkallës së rrezikshmërisë ku do të rivlerësohet dhe plani i veprimit për çdo rast. Apeloj këtu dhe besoj që është rasti për mbështetjen e qeverisë nga parlamenti, ndaj besoj që në një moment risku global kërkohet një mbështetje e plot në këtë kohë të emergjencës ndërkombëtare për shëndetin publik. Gjithashtu, përsa i përket medjave apo mediumeve online, Organizata Botërore e Shëndetësisë është na ka paraprirë duke vendosur sot më shumë se kur një element të rëndësishëm përsa i përket evidencës shkencore dhe lajmeve që qarkullojnë. Infodemia apo lajmi i rrem po paraqitet edhe në rastet e shpërndarjes së këtij virusi dhe është e mira që në këto momente ti referohemi vetëm siteve zyrtare. Edhe në Shqipëri, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale harton një raport të përditshëm mbi situatën e koronavirusit në vend, pra nëse do të ketë raste të dyshuara, të mundshme apo të konfirmuara, gjithashtu jep dhe informacione periodike. Gjithashtu jo vetëm faqja e Ministrisë Shëndetësisë, deklaratat dhe komunikimi zyrtar që ne kemi çdo ditë, por edhe Instituti i Shëndetit Publik apo referenca që mund t'i gjeni në faqet zyrtare që është Organizata Botërore e Shëndetësisë. Në fund, më lejoni të citoj një prej mesazheve më kuptim plot të drejtorit përgjithshëm të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, Tedro Adamos,
i cili thot se kjo është koha e fakteve, jo e frikës, kjo është koha për shkencë dhe jo për spekulime, kjo është koha për solidaritet dhe jo për stigëm. Faleminderit për vëmendjen, do t'ju mbajmë të informuar për të gjithë elementet të cilët do të garantojnë jo vetëm transparencë në raport me çfarë masash është duke marrë Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, duke ju informuar paraprakisht se task forca e kësaj ministrie mbledhet çdo ditë për të relatuar mbi rastet, për të përforcuar masat dhe sigurisht për të rifreskuar planin e veprimit në raport me shkallën e rrezikshmërisë. Faleminderit.